Por për të marrë më shumë detaje se çfarë është diskutuar, cilët kanë qenë antarët e tjerë, cilët kanë shoqëruar Gazmend Bardhin, kemi kolegun Ergys Kavaja. Përshëndetje Ergys. Përposa sa që ne ndoqëm shkurtimisht, çfarë ke mundur mësosh, çfarë ka deklaruar më tepër se kaq Gazmend Bardhi dhe ka qenë vetëm ai me zotin Noka, asnjë përfaqësues tjetër deputet nga grupimi i Rithemelimit? Në fakt, së bashku me zotin Gazmend Bardhi dhe Flamur Nokën në Shkodër, për herë të parë, në fakt janë parë edhe deputet të tjerë të qarkut, me Silve Elidon Bushati dhe Emilia Koliqi, së bashku me kolegen e tyre Greta Bardeli, cilët kanë qënë së bashku ditën e sotme në këtë takim të mbajtur me antarët kryesisë të Partisë Demokratike të Rithemelimit në qytetin e Shkodrës, do kanë konsumuar një kafe të gjithë së bashku me pas për t'u drejtuar qytetarëve të Shkodrës, ku në thelb të gjithë takimeve me banorët e Shkodrës në rrugën pedonale, ku ato kanë shpërndarë dhe fletpalosje, ka qenë protesta 20 shkurtit. Zoti Bardhi në deklaratën e tij ka thënë se pritet që tashmë bashkëpunimi dhe bashkimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Rithemelimit, siç është bërë me dije gjatë seancës, pritet që të jetë edhe në bazë, pa dashur duke deklaruar që nuk ka dhënë asnjë datë se kur do të ndodhë një gjë e tillë, kështu duke referuar grupimit Partisë Demokratike të drejtuar nga Lulzim Basha, ku dihet që edhe në Shkodër vijon të jetë e tillë përçarja mes dy grupimeve të djallë. Athat Partisë Demokratike drejtuar nga Zoti Basha dhe Partisë Demokratike nga Zoti Berisha. Në deklaratën për mediat ai ka njohur Sali Berishën si kryetar të Partisë Demokratike të Rithemelimit, duke deklaruar se është vullneti i shumicës, duke dhënë këtë përgjigje nga Shkodra. Por thelbi i kësaj vizite në Shkodër ka qenë pikrisht ftesa ndaj çdo qytetari shkodran për t'u bashkuar në protestën e 20 shkurtit që do të mbahet përpara kryeministrisë në kryeqytet. Gjithsesi, jam kurioz për shembull Ergys të di cili ka qenë reagimi pjesës tjetër të demokratëve. Kujtojmë që deri dje zoti Bardhi ka qenë ato që është Partia Demokratike Zyrtare me në krah të zotit Basha si numri 2 i asaj force politike. Si është pritur nga baza? Në fakt nuk është se ka një reagim në rtil nga Partia Demokratike e Degës së Shkodrës, paktën deri në këto momente për këtë vizitë të zotit Bardhi në Shkodër shoqëruar nga Flamur Noka dhe deputet tjerë të Partisë Demokratike të Rithemelimit, nuk është se ka pasur një koment apo një lloj reagimi, qoftë në rrjetet sociale apo edhe në deklaratat në deklaratë për shtyp nga Selia e Partisë Demokratike të Shkodrës, e cila degë, e cila drejtohet nga zoti Amuli, kujtojmë që ish kandidati i për Bashkinë e Shkodrës, zoti Xhemal Bushati aktualisht është kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Partisë Demokratike Zyrtare. Por nuk është se ka pasur një lloj reagimit deri në këto momente, mund të ketë dalje për mediat, por deri tani nuk është se ka pasur një deklaratë apo një reagim për vizitën e zotit Bardhi në Shkodër. Mirë, faleminderit Ergys për këto informacione që na përcolle nga qyteti i Shkodrës.